Nuk dëshiron të birën as një gratë, kështu që kote të pyesni. Ju lutem, përgatiten zonja Tabaku dhe zonja Gjonaj, dhe zoti Sula. Të jemi sinqertë, të nderuar drejtuese seancës, të nderuar kolegë, mendoj se sot jemi duke diskutuar një nga projektligjet më të rëndësishme për vitin vazhdim, pasi viti tjetër do të jetë vit zgjedhor. Besoj që gjithë kolegët bashkohen dhe kanë mirë kuptimin që ne si mashurancë duhet që të hynim me regullat për bashkëta në zgjedhjet elektorale të vitit 2025. Këtu na ka sjell jo dashuria politike, por një emergjencë kushtetuese. Gjykata kushtetuese kishte shfuqizuar hersi në kodin zgjedhor për sa i përket renditjes në listën zgjedhore dhe na kishte vënë disa detyra për sa i përket çështjes së shtetas të votimit të shtetasve tan jashtë vendit. Nëse nuk do të merreshin këto dy masa, ne do të rrezikonim që zgjedhjet në vitin 2025 të ishin të kontestuara në legalitetin e tyre. Unë kam fjalët më të mira për dy negociatorët e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, të cilët jam i bindur, nuk janë mbyllur në ndonjë apartament fshehur asgjë për të negociuar, janë të njohur nga të gjithë se kishin mandatin e partive tyre për të negociuar për këtë çështje, kanë negociuar me transparencë dhe na kanë ulur në tavolinën e Komisionit të Ligjeve para dy ditësh dhe sot në kuvend për të diskutuar rregullat për bashkëta për mënyrën se si ne do të hym në zgjedhje. Unë e kuptoj që këtu ka sindromat natyrave të ndryshme që kanë të bëjnë me vullnetin e kryetarëve të partive, me vendimarrjen brenda partive, me mënyrën se si bëhen listat, për çështjen e prurjeve të reja në parti. Po kam përshtypjen se këtu dikush ngatron kekun me byrekun. Nuk na ka sjell në një situatë të vështirë demokratike në Shqipëri, nëse do ta quajmë kështu, sistemet. Sistemet janë të tilla edhe në vende tjera perëndimore. Ky sistem që kemi këtu nuk është në një shpikje e jona. Ne, nëse do t'ja hedhim fajin, nuk kemi pse hedhim sistemit. Nëse kanë dështuar partitë politike, ta themi hapur, kanë dështuar rregullat e brendshme të partive politike, po jo kanë dështuar sistemin. Prandaj, miqtë e mi, dëshiroj edhe një herë të nënvizoj faktin që rregullat e përbashkëta dhe zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese na kanë sjellë sot këtu. Ne jemi detyruar të merremi me pjesën e cila ka më shumë vota në parlament, sepse të vetëm ne nuk mund t'i miratojmë këto ndryshime kushtetuese. Kush mendon se do të hyjë me listat hapura, ti votoj kundra. Ti votoj kundra. Dhe nuk ka pse na bën alegori këtu, duke na thënë se duhet bërë kështu apo duhet bërë ashtu, se është bërë kjo marrëveshje poshtër, se Rama do bëhet mbret apo do bëhet perandor. Asnjë nga këto s'është e vërteta. Të gjitha janë metafora. Ne na duhet zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe të kemi rregullat përbashkëta me konsensus. Ja kur zoti Damian Çiknuri, o erti nuk po e shoh këtu, nuk di unë t'jetë bërë në një rregull këtu, t'jetë shkruajtur në një nen nën presion. Në Komision e Ligjeve të gjithë çuam dorën dhe nuk pash në një fytyrë të zverdhur nga presioni i diçkaje. Kështu që kolegë të nderuar, unë njoftoj që t'i votojmë të gjitha nenet, ashtu si çpalët kanë rënë dakord, duke bërë një nënvizim. Për sa i përket çështjes së votës së shtetasve tan jashtë vendit, të cilët ne rëndomë quajmë o emigrantët, që s'është e vërtet, fjala emigrant ka të bëjë me shtetas që akoma nuk kanë bërë letrat jashtë vendit të tyre, në një kohë që janë rreth gjysmë milioni shtetas tan që kanë marrë pasaportat europiane. Ajo që më shqetson, me thënë drejtën, është fakti se kur është ajo shpreha, kur digjesh nga qulli i fryn edhe kosit. Për shtetasit tan jashtë vendit, ne kemi ndryshuar përmbajtjen e neneve 24 dhe 25. Në qoftë se do të ecnim me ndërtimin e neneve ashtu siç funksionimin e neneve ashtu siç ishin, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kishte të gjitha atributet legale edhe pa vendimin e gjykatës kushtetuese për të realizuar në 2021-shin zgjedhjet pjesëmarrje në zgjedhjet përgjithshme të shtetasve tan jashtë vendit.
por nuk ndodhi. Arsyeja, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, specifikisht kryekomisioneri, donte të ishte i kujdesshëm për sa i përket nxjerrjes së akteve nënligjore, duke kërkuar konsensusin e dy palëve kryesore, përkatësisht Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Nga Partia Socialiste, përgjigja ka qenë bëj si ta mendosh ti më mirë. Nga Partia Demokratike nuk merrte asnjë lloj përgjigje. Dhe situata ishte që në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve u krijuan të gjitha strukturat për votën e shtetas veshvendit, por përgjigja nga ana e opozitës nuk vinte. Unë mendoj se me ndryshime të realizuara, edhe me disa qartësime të cilat japin garanci më shumë opozitës se mos ne të pushtetit ju vjedhim votat, ne i kemi krijuar kushtet që shtetas i tanë jashtëvendit të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Unë nuk besoj se ne do të kemi pjesëmarrje 1 milionçe në zgjedhje, por do të kemi ushtrim të së drejtës. Do të kemi probleme, por këto do të zgjidhen gjatë rrugës. I vetmi shqetësim që unë kam për të dy negociatorët, e kam shprehur dhe në Komision të Ligjeve, dua ta shpreh edhe këtu, duke qenë se siç i thash kolegut Bylyk Bashi, unë e njoh dhe e njoh mirë sjelljen e Partisë Demokratike në ndryshimet e propozuara. Në nenin 1, pikërisht në nenin 24, është shtuar pika 4, i cili thot, regulatori duhet të marrë një vendim me të paktën 4 vota pro për përfshirjen për herë të parë të votimit nga jashtëvendit në procedurat e zakonshme të votimit. Çdo thot kjo? Do thot se pavarësisht se ne do të miratojmë sot gjithë aktet ligjore për votën, të drejtën e votës së shtetasve në vendit, propozimi i Partisë Demokratike, sepse ky është specifikisht propozimi i Partisë Demokratike, thot regulatori do ta vendosi me 4 vota, e shkruajtur me 4 vota. Partia Socialiste, me sa di unë, ka propozuar 3. 2 i keni ju. Do thot 4 vota. Dhe pa dhënë okein në regulator ju, nuk ka votë të shtetasve tanë jashtëvendit. Kështu që kjo mua më duket jo si rregull teknik, po më duket si një gozhd Nastradini. Megjithatë, unë besoj se duke parë edhe entuziazmin tuaj nëpër media që fal Partisë Demokratike do të garantohet vota e shtetasve tanë jashtëvendit, vota e diasporës, me siguri i gjithë ky dyshimi im është një dyshim i kot, ju do të merrni pjesë, do të nxisni të marrin pjesë shtetasit tanë jashtëvendit, që është një moment historik. Historik, janë gjysma jonë dhe zgjedhjet tona kanë funksionuar mbi lista të manipuluara votimi. Sepse gjysma e tyre nuk ishte në Shqipëri, por ne i llogarisnim sikur ata ishin në Shqipëri. Kështu që duke përshëndetur edhe një herë, sidomos për sa i përket votës së shtetasve jashtëvendit, këtë negociat kaq të rëndësishme, do t'i ftoja të gjithë kolegët me listë të sigurt apo me listë të hapur, që ta votojnë këtë ndryshim. Me qëra fjala për listën e sigurt, unë e kam filluar politikën si çdo i ri, duke qenë pjesë e listës së sigurt. Mos u tremni shumë nga listat e sigurta. Faleminderit. Faleminderit zoti Majko. Fjalën e ka zonja Tabaku.